Partija Socialiste, 10 me vëmendje të jashtëzakonshme, zhvillimet rajonale, si në Maqedoni, ashtu edhe në Kosovë. Ne i shprehim mbushullimet tona shumë të ndjera familjarëve të viktimave, të cilët humbën jetën para pak ditësh në Maqedoni. Ne kërkojmë që opinioni publik atje të qëndrojë larg çdo spekulimi lidhur me vrasjet që kanë ndodhur, sepse viktimat nuk mund të jenë as shqiptar, as maqedonas, dhe kriminelët pa dyshim që janë kriminel. Ne përshëndesim reagimin e autoriteteve maqedonase për të vënë situatën nën kontrol dhe çdo zhvillim negativ atje duhet të zgjidhet larg urrejtjes etnike dhe në zbatim të marrëveshjes së Ohrit, ashtu sikurse është filozofia dhe praktikat që na çojnë drejt proceseve integruese. Partia Socialiste e ka pjesë të filozofisë së saj dhe të praktikave të saj bashkëpunimin ndër etnik, bashkëpunimin rajonal, si një nga prerekuizitat e patjetërsueshme për integrimin e gjithë rajonit në Bashkimin Evropian dhe në strukturat euroatlantike. Gjithashtu, ne dënojmë të gjitha incidentet e ndodhura në veriun e Kosovës, i kërkojmë autoriteteve atje që të veprojnë energjikisht për të zbatuar ligjin dhe Kosova duhet të funksionojë si një shtet unitar, i pavarur dhe demokratik. Çdo përpjekje për të destabilizuar veriun e Kosovës do të ishte një përpjekje e dështuar, sepse shteti i pavarur, unitar, në zbatim të ligjit, në bashkëpunim edhe me ndërkombëtarët atje, pa dyshim që shkon drejt proceseve integrive në Bashkimin Evropian. Ju bëjmë thirrje ndërkombëtarëve, gjithashtu dhe autoriteteve të Serbisë, që të bashkëpunojnë me qeverinë e Kosovës në zbatim të ligjit, në zbatim të normalitetit jetës dhe në zbatim të proceseve integruese, të cilat pa dallim janë në dobi të gjithë qytetarëve që banojnë në shtetin e Kosovës. Faleminderit.